esplendores etica e medias de promotebre politicas durante a lei e viene um zitur de aparatil por de consumor no público e só se em um restaurante, em um clube, em um disco rádio, mish grânia. E njerëzve në nevojë, njerëzve në sekëldi, njerëzve të traumatizuar. Dhe duhet t'i referohet faktet. Apo diskutohet për pensionin tënd dhe për faturën e ditës parë që unë akoma nuk e kam marrë. Ti nuk e meriton, e kanë marrë pensionin ato që kanë pas 3 viktima. Në kalen shumë zdore, nëse është marrë fare, fare, fare. Cile? Me mua dhe me tjerë, fare, për ministri, për këtë qështje. Pa e abuzuar, pa e konsumuar, pa e dhënuar, imazhin, fizik, pranin fizike, në tregun, gjithë gjallë. Po nuk ja falë gjallë në gotës tima, namit bëhat, nuk ja falë. Mba, ato, për fajtë të shtetit, se shtetit duhet të thote, është i pabanushme, diljashtë. Por 17 veta kanë tek, po 17 nuk janë pak. Se vdiqen ato, se nuk u tregu e vërteta e drejta që duhet thoshin. Nuk është e banushme, dilshim jashtë gjithë. Në rritëm ku shoh, që si hiena që e ka vendin në kategorinë më të ulët të kafshë të pyllit. Rrugës ku po vjen nga spitali, vjen, merr në telefon dikush nga kryeministria. Oj, ishte thonë Edi jam, Edi Rama jam, turp të ketë manjola për atë që ka bërë sot. Unë nuk besoj se kam bërë nëjë turp, e kërku drejtën time dhe për fëmin tim, asë si gjë tjetër s'du. Turp i boti që më le mu, më qove në deri këtë pikë. Në është atë do që të vdese dhe honë dhe të bërë tre viktima ta manë, edhe t'ja për shlirë djallit tim. Dhe Hamish, njeriu duke i ftuar të gjithë në një orgji mishi dhe dehi me demek me ndjenjën e solidaritetit dhe të keqardhjes.